Për 2 muajrësh shëndroi në paraburgim. Nga Kosova pretendohej që i shushtari UÇK-s Dritan Gogja nga Shqipëria të ekstradohej për në Hag. Mirë po kjo gjë nuk ndodhi, pasi gjykata apelit në Tiran vendosi që mos ta ekstradoj zotrin Gogjaj, por edhe ta liroj. E pikërish me ishushtarin e ushtrisë qlirimtare të Kosovës, zotrin Gogjaj, do të zhvillojmë sot një intervist. Zotri Gogjaj, faleminderit shumë për kohën tuaj. Mund na thoni si unë ditë që organet e drejtësisë në Shqipëri vendosën që ju mos të ekstradoheni fillimisht në Kosovë e më pas nga Kosova në gjykatën speciale në Hag. Është një ndjesi e mirë që më në fund edhe organet e ka edhe në organet e Shqipërisë ka edhe gjyqtarë që funksionojnë në bazë të ligjit dhe zbatojnë ligjin dhe procedurën, pra atë është ka duhet. Nuk është e thënë që me një lule mund vi pranvera, por ama ekziston edhe mundësia që drejtësisë edhe në organet e Shqipërisë në këtë pseudo reformën që ka nisur. Por çfarë ndjesi është që sot nuk mund të vini në Kosovë? Po shiko, kjo nuk është diçka, është një luftë e vazhdueshme, pra nuk ka mbaruar lufta. Në rast se lufta do të kishte mbaruar, atëherë po mund të themi lufta mbaroi dhe shokët tanë të luftës na e bën këtë dhe shkaku i tyre ne nuk vinë në Kosovë. Jo. Pra, lufta nuk ka mbaruar, u them që jemi akoma në një luftë dhe kjo është luftë edhe më e madhe se ajo që kemi bërë më përpara. Ndaj nuk është normalisht që ndihesh pak keq për arsye se nuk mund të shkosh atje, por sërish e mendoj këtë aspektin e luftës. Pra jemi në luftë, e duke qenë luftë nuk është seliria e lëvizjes është aq e lirshme siç mund të jetë në një kohë paqe. Pavarësisht se jetojmë paqe, unë them që jemi akoma në luftë, dhe në një luftë më të vështirë se ajo që kishim më përpara. Ju kishit 6 seansa gjithsej. Çfarë u diskutua meqense mediat nuk u lejuan të ishin prezente gjatë këtyre seancave? Po, kjo është edhe një nga absurditetet më të mëdha, pra që në këto seanca kanë marrë pjesë prokurorët e gjykatës të Hagës, pra përfaqësues të gjykatës të Hagës dhe të prokurorisë speciale në cilësinë e vëzhguesit, ndërkohë që edhe media, e cila është gjithnjë në cilësinë e vëzhguesit, nuk është lejuar të marrë pjesë në këto seanca. Normalisht që në këto seanca nuk ka pa, diskutimet kanë qenë ta ashpra, qoftë nga ana ime, qoftë nga ana e mbrojtjes së mi, kashi gjykatës dhe prokurorisë, dhe është diskutuar çështjet procedurale, pra çështja në Shqipëri nuk diskutohet çështja, pra akuza që ngre prokuroria speciale. Në gjykatën e Shqipërisë është diskutuar vetëm kërkesa për ekstradim, pra procedura dhe mënyra se si ka ardhur kërkesa, se si është bërë kërkesa, kompetencat, nëse ka apo s'ka të bëjë kërkesë, pra të bëjë kërkesë për ekstradim kjo gjykatës, kjo prokurori ndaj një shtetasi të huaj ose diçka tjetër. Pra, vetëm kjo është diskutuar. Këto çështje janë diskutuar në gjykatën në Shqipëri dhe jo çështja për cilën gjykata speciale dhe prokuroria speciale kanë ngritur akuzën e mes, sepse ajo mund gjykohet vetëm atje dhe jo këtu. Pra, nuk është transferuar çështja. Thjesht procedurat e ekstradimit dhe kërkesa për ekstradim. Ju keni akuzuar disa dëshmitarë se po japin dëshmi të rreme në gjykatën speciale. Keni përmendur edhe njërën nga këshilltarët e ministrës së drejtësisë në Kosovë. Pse keni bërë këtë gjë? Pikrisht, siç e thatë edhe juve, ju e thatë si dëshmitar të rrem, për arsye se dëshmitë tyre janë të rreme. Për këtë arsye e kam bërë. Pra, unë kam nxjerr emrat atyre dëshmitarëve të rrem, nuk kam nxjerr emrat e dëshmitarëve të tjerë. Kemi një gjë parasysh, që në rast se do ta kishit lexuar shkrimin, pra do ta kishit parë, unë them aty që ka edhe dëshmitar të tjerë të fshehur dhe të mbrojtur, por emrat e tyre nuk i nxjerrim, për arsye se ata janë familjar, por ka edhe të tjerë të cilët normalisht kanë treguar atë që ata kanë qenë prezente dhe kanë parë, por nuk është gënjeshtër. Pra, kemi nxjerr vetëm emrat e dëshmitarëve të rrem. Dhe kjo është arsyeja. Të rrem, pra kur i thua të rrem, pra të gënjeshtër, pra ajo çfarë ata kanë deklaruar është e gënjeshtër, është e rreme dhe nuk qëndron. Për këtë arsye i kam nxjerr publikisht ta emra që janë dëshmitar të rrem. Dhe me këto dëshmi është dënuar bashkëluftari joni ushtrishtarë të Kosovës me 26 vite burg. Kjo është të gjitha arsyeja, dëshmitar të rrem, pra vetë fakti rrem përcakton arsyen pse këta emra janë nxjerrë. Konsideroni që këto dëshmi që po thuani se janë të rreme kanë ndikuar në vendimin për dënimin e zotrit Sali Mustafa? Absolutisht po, ato e ka përcaktuar gjykatësi në dhënien e vendimit të tij, që baza e dhënies është dëshmi të cilat u dhan. Pra, atë e ka thënë gjykata me vendim, pra nuk e thot dritani. Në këtë rast dritani nuk ka zë të thot, pra nuk kam zë të jap mendimin tim në këtë rast. Po ja, gjykata e ka shkruar tekstualisht që dënohet në bazë të dëshmive të dhëna në procesin kundër Salim Mustafës, i ka përcaktuar dëshmitë me radhë dhe dëshmitë kryesore janë këtyre personave është dënuar Salim Mustafa, pra këtë e ka përcaktuar gjykata dhe jo dritani. Dhe pas kësaj dritani ka bërë shkrimin, pra unë e kam bërë shkrimin pasi është dhënë vendimi gjykatës, pra nuk e kam dhënë shkrimin gjatë procesit gjyqësor.
Pra e kam dhënë shkrimin, pasi është mbaruar procesi gjyqësor dhe pasi është dhënë vendimi. Dhe pasi është dhënë vendimi, unë kam dhënë mendimin tim që këto dëshmi janë të rreme. Zotri Gogjaj, cilat janë arsyet që këta dëshmitar po japin dëshmi të rreme në gjykatën speciale? Shko, nuk e di arsyet pse ata e bëjnë. Pra arsyet mund të jenë më mira në këtë rast, sidomos në këtë botën në cilën neve jetojmë tash, në këtë botën materialiste që kemi hyrë, në këtë botën kaq të ngushtë pra. Ku mundësit e ecjes për të gjithë shka janë, pavarësisht se duken të mëdha në rast janë shumë të vogla, tere mund gjesh arsye pa fund përse këta njerëz mund ta bëjnë. Nuk i hy të diskutoj për arsye se kjo është çështje psikologjike ose do merret një psikolog se arsyet e tyre. Pra mua nuk më interesojnë arsyet e tyre, mua më intereson ajo çka ata kanë thënë. Pra unë merrem me faktin, nuk më intereson fare pse ata e kanë bërë këtë gjë. Pse ja është problemi i tyre dhe nuk është problemi im. Ju personalisht, si e shini funksionimin e gjykatës speciale? Ne, unë për detime, kam mirë kësaj lufte me bindjen që ta fitojmë, me bindjen që këtë gjykatë speciale, këtë prokurori speciale, në rast se nuk mundemi ta prishim, ta shuajmë, pra ashtu siç është krijuar, po të paktën të reduktojmë asaj sa më shumë kompetenca, ta sjellim atë në Terezi, për arsye se ajo nuk është Terezi, vetë fakti që ka arrestuar për krime lufte udhëheqësit politik të Ushtrisë së Kosovës, pra që këtu fillon absurditeti më i madh i kësaj gjykate. Absurditeti i dytë i kësaj gjykate është që gjykon krime edhe të cilat nga përfundojnë në 10 tor të vitit 2000, ndërkohë që dihet tashmë është publike edhe me dokumentave që Ushtria Shqiptare e Kosovës ka pushuar se funksionuarin në 7 tor të vitit 1999. Prandaj nga 7 tor të vitit 1999 deri në 10 tor të vitit 2000 nuk mund të akuzohet UÇK-ja dhe kërë të UÇK si ndërmarrje kriminale për vepra që mund të ndodhur, pra kushdo që mund të bërë vepra kriminale, çfarë do të qofshin ata, pas 7 tor të vitit 99 deri në vitin 2000 nuk mund t'i atribuohen kësaj gjykate, mund t'i atribuohen Ushtrisë Shqiptare të Kosovës. Prandaj them që duhen ripar disa gjëra që janë dhënë kësaj gjykate, nuk po thot askush që ta shuajmë totalisht tafshim, por ama është një luftë për ta sjellë në Terezi këtë gjykatë dhe për të ndërgjegjësuar jo vetëm gjykatën, por për të ndërgjegjësuar gjithë opinionin publik dhe gjithë Kosovën që dakord ne jemi të hapur se nuk kemi asgjë të fshehur, por ama nuk mundet dikush të përdori arrogancën që i jep ligji për interesat veta personale më e pakta ose për interesat tjera të jashtme do të ishte më e shumta. Keni pas mundësi të ndjekni seancat gjyqësore ndaj ishkrerëve të UÇK-s? Po, e kam ndjekur edhe gjatë posë, kam qenë në heqje lirie, pra e kam ndjekur seancat dyre për arsye se tashmë në lejohet edhe televizori në Burgje dhe kam arritur të ndjek edhe seancat aty pashtu, që keni parë gjithë, pra edhe këtu kemi të bëjmë me dëshmitarë të cilët nuk kanë bëjnë asgjë me akuzën, kanë bëjnë me dëshmitarë të cilët tregojnë atë që Ushtria Shqiptare e Kosovës ka luftuar drejt në rastin, për shembull, do të them, kishim një rast të një dëshmitare serbe, e cila deklaronte se djalin edhe burrin ja kanë vrarë, po ajo nuk i di ku i ka. Ndërkohë vetë ajo deklaronte që djali dhe burri i saj ishin të angazhuar me armë nga policia serbe, pra ishin armatosur nga policia serbe dhe ishin angazhuar me armë, domethënë ishin paramilitar. Dhe të vish në një gjyq të tillë, të kërkosh të drejtën kur e një paramilitari, pra se ku është ky, nuk është ky proces që është ngritur për krime lufte dhe paramilitarët nuk hynë te krimet e luftës. Pra në rast se dikush është vrarë me uniformë, dikush është vrarë me armë në dorë duke luftuar kundër teje, nuk është subjekt i këtij e kësaj gjykate, nuk është subjekt i krimeve të luftës ose krimeve kundër njerëzimit. Subjekt i krimeve të luftës dhe krimeve kundër njerëzimit janë veprat ndodhura ndaj civilëve. Ndërkohë njerëzit armatosur, edhe pse nuk kanë mbajtur uniformë, pra vetë siç deklaroi Serbia që ishin armatosur, nuk hynë te civilët. Pra vetë procesi, siç e shihni, është ndërtuar i qëllimshëm. Këta nuk duhet ishin fare, ajo s'duhet ishte fare aty. Pra këta serbët e armatosur nuk duhet ishin fare subjekt i kësaj gjykate për të gjykuar se pse ka ndodhur kjo me këta. Kemi dëshminë e Fred Abrams, mbi bazën e cilit janë ngritur prallat e shtëpisë verdh, i cili deklaroi vetë që sot nuk do të kisha bërë ato deklarata që kanë bërë atëherë. Pra që këtu bie poshtë gjithë ngritja e kësaj gjykate. Pra nuk ka nevojë të plasë dritani, mjafton të shohim deklaratat e bëra nga dëshmitarët që janë aty. Aty ka dëshmitarë që dalin të mbrojtur dhe deklarojnë strukturën politike të tyre, pra që kanë qenë anëtarë të një partie politike dhe nuk është lejuar aktiviteti politik atyre në Ushtrinë Shqiptare të Kosovës. Po Ushtria Shqiptare të Kosovës nuk kishte për organizim, nuk kishte organizimin e vet politik, pra ishte vetë një organizatë politike ushtarake dhe nuk kishte një parti të themi të huaj, të jashtme, ose një parti tjetër të Kosovës që dirigjonte në Ushtrinë Shqiptare të Kosovës. Dhe për këtë arsye në Ushtrinë Shqiptare të Kosovës nuk është lejuar asnjë aktivitet politik asnjë partie tjetër. Dhe askush nuk mund të vijë sot dhe të dalë në gjykatë dhe thotë që mua nuk është më lejuar të zhvilloj aktivitet politik. Por në çdo lloj ushtrie të botës
është ndaluar aktiviteti politik. Edhe sot në FSK është ndaluar aktiviteti politik kur e vesh uniformën. Pra mund të zhvillosh aktivitet politik jashtë uniformës, por brenda uniformës, në momentin që e vesh, nuk ke të drejtë të zhvillosh aktivitet politik. Dhe kjo është subjekti i procesit, pra diskutohet pse një person nuk është lejuar të zhvillojë aktivitet politik kur ka qenë me uniformën e UÇK-s. Po kjo s'lejohet në asnjë vend të botës, atëherë pse duhet ta diskutojmë këtë? Prandaj po them që është totalisht e qëllimshme dhe janë futur gjëra të cilat nuk i përkasin kësaj akuze. Dhe për këtë arsye, duke futur gjëra që nuk i përkasin kësaj akuze, stërgjatet ky proces, stërgjatet. Dhe në fund askush nuk do të jetë në gjendje që të japë një, po gjykata do të japë atë vendim që ka vendosur të japë, pra me ndërhyrje të jashtme ose me ndërhyrje tjera, me ndërhyrje rrethanore. Mendoni që arrestimi i tyre është bërë qëllimshëm? Shiko, ata ja kanë arritur qëllimin që ti zhdukin nga ta pritarjes politike, sepse ata e bën atë, pra ata i arrestuan ata persona me akuzat cilat nuk qëndrojnë dhe i morën 2A për para votimeve në Kosovë. Pra ata ju e dëmtuan komplet imazhin politik të tyre dhe dëmtimi atë imazhin politik të tyre solli fitimin e krau tjetër, pra solli fitimin e vetëvendosjes në këtë proces, e cila nuk fitoi për shkak se njerëz dhe votuan, fitoi për shkak se pjesa më e madhe e përkrasve të tyre që kishin ardhur nga lufta nuk dolën në votime sepse u ndjen të fyer, u ndjen të mbledhosur. Pra nuk kemi kjo solli reagime dhe normalisht kur e heq dikën për 5 vite, për 6 vite, për 7 vite nga ky proces, proceset siç po e shihni, proceset politike në këtë Ballkanin ton po ecin shumë shpejt. Dhe do të jetë pothuajse e vështirë për njerëz si Hashimi, si Kadriu, si Jakup Krasniqi, cilët janë më Jakupi është në moshë të thyer, pra pas 5 viteve, 6 viteve të mund të rihyjë sërish karrierës politike dhe të arrit diku. Pra është e pamundur, ai mund të jetë pjesë e një formacioni politik, por ama karriera politike e tyre nuk mund të jetë ajo që duhet të ishte sot ose që ishte para 3 viteve. Është e pamundur që të mbrinë të njëjtën karrierë politike. Pra mund të jenë antar të partive të tyre, mund të mbledhen simpatizant, por është e pamundur që të mbrinë një karrierë tjetër. Pra sepse vetë ngjarjet ecin, vetë gjërat ecin, dalin gjëra të reja, dalin njerëz të rinj, pra mentalitete të reja, ide të reja, siç po e shihni, për çdo ditë neve po na afrohen ide të reja këtu në Ballkan që nuk dimë nga të zgjedhin. Nga gjithë ky historik rrezikojnë që edhe ish ushtarët e tjerë të UÇK-s që vijnë nga Shqipëria të thirrën nga gjykata speciale. Po, unë besoj që në raste të tjera nuk do të bëjnë shkrime siç kanë bërë unë dhe siç do të vazhdoj të bëj, pra në raste do të limitohen të shkrimet. Unë nuk besoj që mund të vijë thirrje vetëm në raste si dëshmitar, pra siç ka pasur ka qenë një rast kur është thirrur komandanti i brigadës 153 zonës pranë të Llapit, komandanta Demsheu, ai është thirrur si dëshmitar nga gjykata nga prokuroria speciale. Pasi ka dhënë dëshminë e tij, prokuroria ka cilësuar që nuk mund ta përdori dëshminë e tij, për arsye se dëshmia e tij prishte komplet procesin cilin kishte ngritur prokuroria. Dhe kur kërkoi pala mbrojtëse e Salim Mustafës që ta merrte komandanta Demsheun si dëshmitar të palës mbrojtëse, gjykata me ndërhyrjen e prokurorisë nuk pranoi që ta pranonte si dëshmitar, për arsye se po dilte dëshmitar, komandanti i brigadës i hidhte poshtë dëshmitë të paktën tre personave në atë listë cilën nuk kanë deklaruar, që kanë deklaruar dëshmi të rreme dhe detyra të rreme që kanë mbajtur. Prandaj po them që procesi është totalisht i montuar dhe po bëhet në mënyrë të qëllimshme duke shfrytzuar procedura për mos lënë për të mos hapur mundësi që të bëhet një gjykim i drejtë. Prandaj them që këta shokët tanë të luftës nuk besoj që do të thirren vetëm në rast se mund thirren si dëshmitar për të pyetur për dijenit të ndonjë rasti ose të ndonjë gjëje, ose si ashtu siç u akuzova unë, jo nuk besoj që do të thirren ose do të akuzohen si puna ime. Ndoshta nuk ju duhet edhe shumë kohë të mendoni, por a është Kosova ajo për të cilën keni luftuar ju? Mund të themi pjesërisht kemi arritur atë për të cilën kemi luftuar, sepse betimi ushtrisëtar të Kosovës ishte përshqirim dhe bashkim kombëtar. Pra neve kemi arritur atë fazën e parë shqirimin, por shqirimi nuk do të thotë që vetëm ta përzësh armikun atë që është me armë dhe me uniformë. Pa shqirimi do thotë të përshirohesh nga gjitha strukturat e tij. Ndërkohë që realiteti është që neve nga strukturat e Serbisë, ato struktura sekrete akoma nuk jemi shiruar në Kosovë, ato vazhdojnë të funksionojnë, strukturat sekrete në Kosovë. Për këtë arsye ato krijojnë edhe të mundësinë e pasigurisë për të krijuar që idenë që Kosova është e pasigurt, që njerëzit janë të pasigurt se këtu Serbia kontrollon gjithçka, këtu Serbia bën si ti doj, kur të doj, çfarë të doj. Normalisht kjo është edhe faji i klasës politike në Kosovë, e cila nuk ka ditur dhe nuk po di që të përqendrohet totalisht në problemin e Kosovës. Çështja e bashkimit është një çështje tjetër, pra është një çështje që duhet vit pak më vonë kur të gjitha forcat politike në Kosovë janë dakorduar të paktën edhe për qendrime që ata duhet të mbajnë për çështjet e bisedimeve, për qendrime që ata duhet të mbajnë për çështjet e reagimeve që ndodhin në bisedime. Pra neve kemi si në rastet e mëparshme, edhe në rastet e tashmëshme,
është autorizuar me të vërtetë kryeministri, po të autorizosh kryeministrin për bisedime, nuk do thotë që kryeministri mund të bëjë si të dojë dhe shkojë. Pra kryeministri është detyruar që pas çdo bisede që bën, pas çdo takimi që bën, të vinë në parlament dhe të raportojë se çfarë ofrua, çfarë bisedua, çfarë idesh ka, pra. Nuk do thotë që ti jesh i lirë dhe të bësh si të duash ti në punë. Kur ta ndodhin probleme, atëherë kryeministri dali thotë që më ka thënë mua kështu dhe më ka thënë kështu. Jo, duhet të kishte raportuar ato gjëra të cilat i kanë thënë, duhet të kishte raportuar ato probleme të cilat ai mundi të ketë parë se janë ndodhur si probleme dhe jo tira ti nxjerrë ato mediatikisht kur problemet ndodhin. Pra për sa kohë nuk do të kemi një faktor të unifikuar politik në Kosovë për çështjet të Kosovës. Pra ata duhet të unifikohen për çështjet e Kosovës, jo secili ta shohë sipas mides ose sipas interesit të tij politik të momentit ose të ardhmes. Atëre problemet e pasigurisë në Kosovë do të vazhdojnë. Gjatë kohës si ushtar i ushtrisë shërimtare të Kosovës, me kënd keni pasur mundësi të takoheni në Kosovë? Po, për shkak detyrës kam pasur marrëdhënie edhe me komandantin UÇK-së Azem Syrin, kam pasur detyrë edhe marrëdhënie direkte edhe me zotin Jakub Krasiqi që ka qenë zëdhënës, kam pasur marrëdhënie direkte edhe me Kadri Veselin. Kurse me zotin Hashim Paçi e kam takuar vetëm në dy raste, por nuk është se kam pasur marrëdhënie. Marrëdhënie i kam bajtur me to dhe pasi marrëdhëniet e mia kanë qenë kryesisht me shefin e shtabit përgjithshëm për ushtrinë e Kosovës, se me Bisim Zyrapin. Pra me këta persona ka qenë marrëdhëniet e mia gjatë luftës. Marrëdhënie pune, pra mund të themi. Pavarësisht se me takimet kanë qenë takime mund zhvillohen edhe në mënyra të ndryshme, pra edhe për shkak kalimeve, sendeve, gjëra, pra. Por që takime marrëdhëniet e punës kanë qenë këto. Ka ndonjë moment të veçantë që mund ta ndani me ne? Që në rrasin e Jakub Krasniqit, që në rrasin e Kadri Veselit, gjithë pra kanë qenë pragmatik në levizin e tyre, gjithë një në interes të luftës dhe në interes të ushtrisë shqiptare të Kosovës, pra qëllimi ka qenë gjithë shkaje, pra gjithë shkaje që mundote që pa dëmtuar as pak imazhin e Kosovës, pa dëmtuar as pak gjitha veprimet të bëshin, pa dëmtuar as pak qoftë edhe imazhin e Shqipërisë, sepse problemi i madh në atë kohë ka qenë që mos të dëmtonim edhe Republikën e Shqipërisë, e cila na kishte lënë territor të lirë, po themi në veri të saj për të vepruar ashtu siç donim neve. Pra kjo ishte një nga qëllimet kryesore, pra çfarëdo lloj veprimi, çfarëdo lloj bisede që ne bënim, qoftë për lëvizje trupa, për grumbullim trupave, të armëve, të zhvendosje të gjërave, e para ishte që si t'ia bëjmë që Shqipëria mos të dëmtohet nga ana ndërkombëtare dhe mos kapen me Shqipërinë që juve po e bëni këtë gjë, sepse normalisht janë edhe disa probleme ndërkombëtare dhe marrëdhënie ndërkombëtare të shteteve sipas Shqipërisë, që është pjesë e OKB-s, të cilat do ta dëmtonin rënd Shqipërinë nesër dhe duke dëmtuar Shqipërinë do na dëmtonin edhe neve. Pra janë treguar gjithnjë të kujdesshëm në këtë veprim. E para tyre ka qenë çdo lloj veprim nuk duhet të dëmtoj Republikën e Shqipërisë. Dhe pastaj e dyta vite pas të mos dëmtoj forcat tona dhe të jetë në shërbim Kosovës. Kjo ka qenë gjithë një bisedë e cilat mund zgjasin edhe me orë pasi bëheshin mbledhje. Ka qenë vendosur pra arrim të bënim mbledhje për këtë gjë, po edhe takime edhe biseda telefonike kanë qenë të gjata vetëm për këtë arsye, pra të gjejë mënyra që të mos dëmtoheshin në radhë parë Shqipëria dhe në radhë për të mos arritur në këtë pikë, pra që nëse dikush na i përdori dhe thotë që shikoni juve keni bërë këto veprime pa kontrolluara këto veprime pashu të jashtëligjshme, ashtu siç kemi në këtë gjykatë që po mundohen të gjejnë veprime të jashtëligjshme për të cilat jam i bindur që nuk ka veprime të jashtëligjshme. Morën ndonjë urim nga miqët nga Kosova apo ndoshta edhe nga ishkrerët e UÇK-s që gjendet në Hag sa i përket lirimit tuaj? Kam pasur kontakt me njërin prej avokatëve që janë në grupin e avokatëve që mbrojnë zotin Kaçi. Edhe në ditën e gjykimit që unë kisha gjyqin këtu edhe ata kishin gjyqja me datë 10 dhe më pas avokati pasi kam dalë nga në liri kam kontakt më ka kontaktuar avokati këtu njëri prej grupit avokatëve është një shqiptar që është në grupin avokatëve atje dhe më tha që kur e dham pra ju dham lajmin edhe atyre që nuk vendos Shqipëria vendosim mos ekstradimin pra ata shprehen në njohje dhe gëzim thonë që sepse gëzimi ishte më së radh parë që fitoi UÇK-ja pra ju thyë miti kësaj gjykate dhe kësaj prokurorie e cila deri më tashti kishte krijuar një mit që askush nuk mundi dalë përballë këtyre. Pra këta mund të bëjnë si të duan, mund të marrin këtë të duan, kur të duan dhe ku të duan. Pra kjo thyrje e këtij miti normalisht që është diçka e mirë dhe ata ishin gëzuar. Kjo ishte vetëm një lajm për tyre, patjetër marrëdhënie nuk kam mundur të kem sepse duke qenë se ata nuk kanë kapacitete pra të vetmet mundësi komunikimi ata e kanë me familjarët e tyre, pra nuk mund të bëjnë telefona kudo dhe kujdo. Që nuk besoj do të humbisnin dhe asu nuk do doja që ata të humbisnin telefonatën e tyre dhe kohën e tyre për të marrë mua në telefon për një gjë të tillë, sepse e provova vetë se ç'është brenda prash. Duhet lidhesh me familjarët, është më ngushtë se sa të lidhesh me dikë tjetër. Kurse nga krerët e tjerë përveç shefit shtabit për ushtrinë shqiptare të Kosovës, që ka qenë të Bislim Zyrapit,
askush tjetër përveç atyre shokëve të luftës, pra kanë qenë shokë të luftës dhe shokët e Kosovës, ata nuk kanë rreshtur se dërguari mesazhe, telefonata, urime, gjithçka tjetër. Dhe për fund zotri Gojaj, mendoni se zotri Thaçi, Veseli, Krasniqi e Selimi do të lirohen? Në rast se gjykata do të bëjë drejtësi, pra në rast se gjykatësi nuk do të bëjë noterin ashtu siç bëri në rastin e zotit Mustafa, ku gjykatësi bëri thjesht noterin asaj çfarë ishte çuar prokuroria, unë mendoj që katër udhëheqësit politikë kur ishin ndarë Kosovës do të dalin, do ta fitojnë lirinë. Por në rast se gjykata do të ndjeket të njëjtën procedurë ose proces, të njëjtën rrugë që ndoqi gjykata në rastin e zotit Mustafa, atëherë fatkeqësisht do të dënohen pra. Prandaj kërkoj që gjykata të bëjë drejtësi, edhe ndaj duhet edhe në Kosovë. Unë mendoj që duhet ta mbajmë të ngritur frymën, ashtu siç u mbajt për rastin tim edhe për këtë. Pra duhet të diskutojmë problemet që diskutojnë në gjykatat, aq sa janë ato të redaktuara, në mënyrë që të ngrihet opinioni publik, të bëhet e qartë që ato që diskutohen, ato dëshmi që dalin, që janë të rreme, janë dëshmi të rreme. Dakor, dikush nuk e nxjerr emrin, dikush e nxjerr emrin, po edhe pa nxjerr emrin të themi që dëshmia e filan dëshmitari që është me numër, me siç e kanë ato të shetë, nuk është e saktë, është e rreme, pa i vënë emrin pra, sepse normalisht po ti vë emrin dikush në Kosovë dhe ai do të psojë të njëjtën gjë, do ta arrestojnë, do ta çojnë siç çuan, siç kanë çuar të tjerët. Por ama unë mendoj që këto janë çështje që duhen diskutuar shpesh në Kosovë, duhen ngritur emisione në këtë aspekt për të ngritur opinionin në Kosovë që ushtria shqiptare e Kosovës është e pasur, sepse njerëzit në fakt shkojnë në bazë individit. Pra, edhe tash subjekti janë këta të katër, si subjekt. Por ama si çështje po diskutohet ushtria shqiptare e Kosovës, ushtria shqiptare e Kosovës është krenaria e Kosovës. Pra nuk mund të etiketohet ushtria shqiptare e Kosovës vetëm me emër të dy personave, tre personave, katër personave. Për këtë arsye duhet mbrojtur kjo epope e ushtrisë shqiptare të Kosovës, pavarësisht se subjekti janë katër persona dhe kanë individ. Edhe në rast se këta individ në një moment caktuar ta themun dali që kanë bërë një vepër, po e kanë bërë si individ, nuk e kanë bërë në emër të ushtrisë shqiptare të Kosovës. Prandaj duhet ngritur ky opinion dhe duhet punuar në këtë drejtë. Faleminderit shumë për kohën tuaj. Faleminderit edhe juve për intervistën. Dhe juroj çdo të mirë. Juve dhe faleminderit për gjithçka.